Kocası. Ha be Mecit. Geçlimet böyle nice amel o kaya neyi mi yapak edeceğim into on teşiriz. A ve ke gjamaj në jo një shashtes, gjithë kush e ka pa, po një dit për lartë, për e të... Po, po, po. A, një algruje, po për shkollat, një bëgjit fungulli. Kështera shofi shkollën, këto e para kështë e pa gjamaj, e ne falem gjumon këto shumën, sa di e uzatekëm, po s'tu ne përzim gjunin, po ajo ka jetë për punë, ju ne mërë të ka pa i zvesht ashtu. E ne tha... Ka përparu, t'i këni ka tha ne ke ju gjyptare, thash ka përparu, tha ke ne në shumë, manol, tha ke ne medicina, tha shumë nën, ha, thash si ka përparu, tha ka përparu shumë se e merë një copë mishi, tha e bon hond, qar mishi dë qëftë, e merë një kafshet mishi qëtër, e bon vesh, e bon guaj, thash ka dalj, ka dalj, hëq nuk pas ka përparu, thash ke ju medicina, ke ne thash e merë një tru mishit moth e ne e bon kryetarë, po sa që di. Po, e ne ke ju ka përparo. Lijet dhe me ka.